nuk do të ishte mullzuar, mos të donte Zoti, kur nuk do të ishte mullzuar. Dija o vllajën se kjo mençuri dhe zgjuarsi për të kuptuar fenë e Zotit nuk është gjë tjetër vetëm se dhunti, mirësi dhe begati prej Allahu xhalla xhelalu që ti duhet ta falendosh shumë Zotin xhalla xhelalu. Pa çohen mend se kur jep selam tjetrit, po përmend Allahun xhalla xhelalu, po përmend Allahun xhalla xhelalu. E pa dyshim, aty ku përmendet Allahu nuk ka vetëm se mirësi dhe bereqet dhe begati. Për këtë arsye ky është sekreti që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot në hadithin e vërtet: Wallahi, pasha Zotin, nuk do të futeni në xhenet derisa të besoni, dhe wallahi nuk do të jeni besimtar derisa të duheni mes jush. Atë tregoj unë juve për diçka, nëse të gaboni mes jush, Zoti do t'u ashtojë dashurinë, hapni selamin sa më shumë mes jush. Pa në çastin që ti i lutesh tjetrit duke thënë Allahu qoftë me ty dhe mbi ty, mirësitë e tij dhe begatitë e tij, padyshim që Zoti do të hedhë mirësitë dhe begatitë e tij, padyshim që Zoti do të zbuz zemrat, padyshim që Allahu xhalla xhelaluhu do të vendos dashuri, mëshirë dhe respekt. Edhe ky është sekreti pra që Zoti xhalla xhelaluhu ka vendosur në shpërndarjen e selamit, nëpërmjet të cilit shpërndahet dhe dashuria ndërmjet muslimanëve. Për këtë arsye i madhi Zot me këtë emër o vllajim në Kur'an ka quajtur fenë e tij, thot Zoti: Ja ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. O ju që keni besuar, futurin në fenë islame tërësisht. Pra Allah është i pashëm nga çdo emet, dhe feja e tij është të vlerësuar dhe e pashëm nga çdo emet. A e diti o vllajim, ti që kishin afër Zotit, ti që kishin afër këtij emri për emrave të Zotit xhela xhelaluhu, a diti o vllajim se Allahu do të përshëndesi ty në xhenet me rënjën e këtij emri të tij, thot Zoti: Salamun qawlan min Rabbir Rahim. Selam prej Allahut, atij që është i gjithë mëshirshëm, atij që është falës i madh. A diti o vllajim se melekët e Zotit xhalla xhelaluhu do të na përshëndesin me selam: Selamun alejkum tibtum fadkhuluha khalidin. A diti o vllajim se vendi ku do të na presi inshallahu taala Zoti i madh quhet Darus Salam, thot i madhi Zot: Wallahu yad'u ila Daris Salam. Allahu i thret njerëzit për tek vendi i selametit, ai vend i cili është larg çdo tmete, larg çdo problemi. As-salam prej emrave të Zotit xhalla xhelaluhu, që do të thot i pashmi, që do të thot i përkryeri, që do të thot i përsosuri, që do të thot shpëtuesi, alladhi yusallimu al-mu'minina awliya'ahu min kulli shada'id, ai cili shpëton besimtarët, robët e tij të dashur, për çdo fatkeqësie, për çdo të keqje, për çdo kurthi. A nuk jeti koshient o vllajim dhe motra ime, ku Zoti xhalla xhelalu tregon për politeistët në kohën e Ibrahimit alayhis salam, cilët thanë: Wa qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Thanë: digjeni dhe shpëtojeni zotat tuaj dhe ndihmojeni ata nëse me të vërtet doni me bë diçka të mençur. Po Zoti: Kulna ja naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ne urdhëruam zjarrin duke thënë: o zjarr, bëhu i ftohtë dhe i pashëm, shpëtues për Ibrahimin. A nuk e ke dëgjuar Zotin xhalla xhelaluhu kur thot: wa fa aradu bihi kaydan faj'alnahum al-asfalin. Deshën të bonin kurth, por se ne ata i ulëm shumë poshtë, i poshtëruam. A nuk e ke dëgjuar se si Zoti xhalla xhelaluhu thot për pejgamberin Nuh alayhis salam,
Selamun ala Nuhin fil alamin. Pashmëria, shpëtimi i Allahut qoftë mbi Nuhun në të gjithë botët. Selamun ala Musa wa Harun. Pashmëria e Zotit, shpëtimi i tij mbi Musain dhe Harunin. Dhe ne gjithë jemi koshient se përpara kujt ka qenë Musa dhe Harun. Kush i shpëtoi? Kush i pashmëtoi për sherrit dhe për keqes së Firaunit? Tokën mbi të cilën jetojmë, kush e bëri të pashme për jetuar, kush e bëri të përshtatshme për jetuar? A ke parti o vllajmë se çfarë pozicioni zën tokën në sistemin diellor? A ke parti o vllajmë dhe motra ime se çfarë pozicioni zën sistemi diellor në galaktikën ku ne jemi? A ke parti o vllajmë dhe motra ime çfarë pozicioni zën galaktika jon në lidhje me galaktikat e tjera? Me të vërtet çdo gjë e madhëron dhe e vlerëson Zotin Gjelle Gjelaluhu. Çdo gjë që është në qiell dhe në tokë e madhëron atë. Inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Allahu i lartë madhuruar është ai i cili mban qiellin dhe tokën që mos të shemben, që mos të bien. E kush mund t'i mbajë përveç tij, nëse ai ka gjykuar që ato të shemben dhe të shuhen? Ai me robët e tij është shumë i butë dhe shumë falës. Trupi i cilin Zoti Xhelle Xhelalu ka dhuruar, kush e ka bërë kaq pashën për të përkruar në vend misionin